Mbetetende Mister Fati Sevgin Yavuz, pronarit i jahtit i cili u gjet në Shëngjin dy ditë më parë. Ekspertët kriminalist gjatë së hënës kanë këshyrur me imtësi mjetin lundrues për të gjetur gjurmët daktiloskopiket personave të tjerë. Një provë kjo për të kuptuar nëse 31 vjeçari ka qenë i vetëm në mjet apo i shoqëruar me dikë tjetër. Gjithashtu ka nisur edhe verifikimi i qendrës së monitorimit të trafikut detar për të parë lëvizjet e jahtit dhe nëse gjatë kësaj kohe ati janë afruar mjetet tjera. Çka do të ngrejë dyshime nëse kemi të bëjmë me një pengmarrje. Gjithashtu mësohet se grupi hetimor ka kërkuar të dhëna dhe nga shteti turk në lidhje me problemet që mund të ketë pasur biznesmeni në vendin e tij. Ndërkohë mësohet se menjëherë sapo është mësuar lajmi, në Shqipëri kanë mbritur edhe familjarët e 31 vjeçarit, por deri tani mësohet se nuk ka ende një pistë konkrete për zhdukjen e biznesmenit. Dy ditë më parë një peshkaregj e cila kthej në portin e Shëngjinit njoftoi se afro 11 milje nga Rodoni kish pikasur një jaht, por pa persona në bord. Nga të dhënat e para është mësuar se për herë të fundit ky mjet është regjistruar në portin e Tivarit në Malin e Zi, aty ku Yavuz ka qëndruar për disa ditë dhe në datën 2 shtator është larguar. Sinjali fundit i përket orës 17:42 minuta në afërsi të Budvës, ku më pas komunikimi i tij me radar është ndërprerë.